Krahas turistëve të huaj, të cilët nuk mungohen çdo kohë në qytet, ka qenë i lartë numri i vendasve që kanë zgjedhur vijën bregdetare për të pushuar. Por megjithëse është një sezon i ri, problematikat nuk janë zgjidhur sipas pushuesve, papastërtia, mungesa hapësirave të lira dhe vrojtuesve të plazhit janë disa nga shqetësimet që ata sjellin në vëmendje që në nisje të këtij sezoni veror. Kam marrë dhe herë tjetër dhe më pëlqen shumë si vend, është shumë mirë. Këtë herë është më mirë, më pastër, më bukur, më qetë. Shumë janë të çatët, ka shumë pak vend publik, shumë pak. Domethënë janë gjitha pallate, ka vetëm 2 rreshta. Jo, nuk ka. Tu nuk ka fare, po pak në një zonë më tej ka qenë, tani nuk e kam parë. Në krahasim me vjet ka më shumë hapësira? Hapësira publike nuk ka, është e njëjta. Çfarë mungon? Pastërtia, edukata, tonë përgjithësi. Durrës i renditet ndër qytetet më të vizituara, edhe për shkak të vijes së gjerë bregdetare, turistët e huaj shprehen të kënaqur për kushtet që ju ofron strukturat akomoduese, por nuk mungojnë edhe pushuesit vendas që kanë të njëjtin vlerësim. Jam nga Gjermania, kam ardhur edhe herë tjetër, këtë herë do të qëndroj për një javë, besoj, do të kënaqem shumë në Adriatik. Ndërkohë që biznesi ka përfunduar përgatitjet prej kohësh, duke mirëpritur pushuesit, institucionet vendore nuk kanë nisur në të njëjtin ritëm. Në hapësirat publike mungon sinjalistika e kërkuar, megjithëse sezoni i ri turistik ka nisur edhe zyrtarisht që nga data 1 qershor. Numri i lartë i pushuesve pritet të rritet në javët në vijim, duke shënuar piku në muajin korrik dhe gusht, që shënon dhe fluksin e përvitshëm të turistëve vendas dhe të huaj në qytetin bregdetar.